Analisti serb Miljan Mladenovic tha se që nga fillimi i agresionit rus kundër Ukrainës, fuqia ruse është dobësuar në mbar botën dhe sipas tij kjo është arsye pse qasja e Rusisë ka ndryshuar dhe tani ata po kërkojnë një partner praktikisht kushdo që nuk i shmanget. Pavarësisht konvergjencës së dukshme të Serbisë ndaj pozicioneve pro-perëndimore në muajt e fundit, është e qartë se Rusia nuk ka partner më të mirë se Vučić, deklaroi Mladenovic, i cili gjithashtu beson se vetmi alternativë që Rusia mund kërkoj është tek partitë e djathta të konsoliduara tashmë. Prandaj nuk është për tu habitur që pavarësisht distancimit të konsiderueshëm nga Rusia, qeveria e Putinit vazhdon të mbështesë hapur qeverinë serbe, theksoi analisti. Duke folur për deklaratën e Marie Zajarovës për kthimin e forcave serbe në sigurisë në Kosovë, Mladenovic pohon se ky mesazh ka dy anë. Ndjekim. Para së gjithash për t'i treguar botës se Rusia dhe Serbia vazhdojnë të bashkëpunojnë ngushtë dhe kështu ja vështirësojnë Serbisë afrimin me perëndimin. Dhe nga ana tjetër u dërgon një mesazh qytetarëve të Serbisë se Rusia është ende me ata, se Serbisë vetëm i duhet pak vendosmëri dhe Kosova do të bëhet sërish serbe. Por sipas analistit, Kosova po bëhet gjithnjë edhe më shumë mit dhe gjithnjë më pak realitet.